Në Kaliforni janë miratuar regullat të reja si pas të cilave kërkohet që të gjitha automjetet e mesme dhe të rënda të shqitura në shtetë në vitin 2036 të kenë emetim zero. Guvernatori Gavin Newsom u shprese me këto veprime që kërkojnë që të gjitha shqitja e reja të kamionve të rënda të jenë zero emetim dhe të trajtojnë dotjen e trenave në shtetin Amerikan, synohet që të jetë një hap më afer arritje së lajgjeve më të shëndetshme dhe arit më të pastër për të gjithë Kalifornianot. Regulli gjithashtu kërkon kalimin e flotës e egzistuese në automjete me emetim zero. Automjete të mëdha, flotat lokale të dërgesave dhe ato qeveritare duhet të kalojnë e emetim zero dhe në vitin 2035. Kamionët e plerave dhe autobusët lokal dhe në vitin 2039 dhe traktorët automjetet e specializuara dhe në vitin 2022. Bordi i regulatorve vlerëson se reduktimin dotjes nga regulat për kamionët do të rezultoj në 26.6 miljar dolar në kursime shëndetsore nga më pak goditja astë me vizita në dhomën e urgjensës dhe së mundje të frymares dhe do të kursej 28 miljar dolar në kosto në funksionimit të kamionëve. Shëqata Amerikane e kamionëve ka kritikuar vendimin për të detyruar transportuesit motorik të blenë automjetet me emetim zero. Shoqata tha se pronarët e flotës mund të përfitojnë nga përjashtimet bazuar në teknologjinë e disponueshme për të siguruar që ata mund të zëvëndësën kamionët më të vjetër në dotës me ata që kanë motorët më të pasër në vend. Ndërsa kamionët përfajsojnë vetëm 6% të automjetëve të rrugës së Kalifornisë, ato përbëjnë bi 35% të emetimeve të oksidit a azotit të prodhuar nga transporti i shtetit dhe rreth 25% të emetimeve të gazëve serë në rrugë. Karb miratoj regulore të reja për lokomotivat që kërkojnë që dhejnë në vitin 2030, vetëm ata më pak se 23 vjeqë të mund të operojnë në shtetë. Lokomotivat me ndërprerës industriale dhe të pasagjerëve të ndërtuara duke filluar nga viti 2030 do të kërkohet të operojnë në konfigurime me emetim zero në Kaliforni dhe për transportin e linjës së mallrave duke filluar nga viti 2035. Shoqata Amerikane e Kamionëve në gusht votoi për të kërkuar për të gjitha automjetet e të reja të shituara në shtet deri në vitin 2035 të jenë hibride ose elektrike.